Shikues të nderuar, kam nderin që duke qëndruar para jush, të ju informoj për emisionin Të jetojmë me Islamin. Emision i cili do të transmetohet çdo të enjte në ora 20. Në këtë emision do të keni rastin të ndiqni tema të ndryshme javore, të cilat çdo herë përkojnë me aktualitetin. Të ftuarit tonë në studio do të jenë ekspertë të fushave të ndryshme, të cilët me shumë kujdes do të trajtojnë temat nga fusha fetare, ekonomike, sociale e të tjera. Kemi vendosur që duke përzgjedhur konceptet shoqërore, të cilat janë vendimtare dhe të rëndësishme për njeriun dhe shoqërinë në përgjithësi, t'i fusim ato nën hijen e Kur'anit dhe Sunetit të Pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem. Që të kuptojmë detajisht se si i definon këto koncepte Allahu subhanehu ve teala dhe Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem. Shpresojmë se të gjithë ne do të përfitojmë dhe do të ngritet vetëdija jonë dhe do të pasurohet edhe më tepër me fjalën më të drejtë. Andaj, mos harroni, takohemi në emisionin Të jetojmë me Islamin, me tema të reja çdo të enjte në orën 20.